Procesi i rindërtimit, i cili ka nisur pas tërmetit të fund nëntor 2019, vijon në Durrës, duke u cilësuar dinamik dhe i suksesshëm nga qeveria dhe i ngadalë dhe problematik nga banorët që kërkojnë të rikthehen në shtëpitë e tyre. 13 është numri objekteve me nivel dëmi DS4 që po riparohen aktualisht. Janë përfunduar 52 pallate që presin financimin, ndërsa 40 objekte janë në pritje të oponencës nga Instituti i Ndërtimit. Pra në total, 92 objekte janë të përfunduara. Ky është bilanci bërë nga kryetarja e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, në lidhje me banesat që janë vlerësuar me nivel dëmi DS4. Kemi pasur rreth 104 pallate dhe 120 banesa individuale në kontrata me firmën e cila do të bënte këto projekte. Deri tani kemi në zbatim 13 objekte. Janë përfunduar 52 pallate, të cilat janë dorëzuar bashki dhe i kemi çuar kërkes për financim Ministrisë Shtetit për ndërtimin, dhe nga ana tjetër kemi ende 40 objekte të cilat janë në institut dhe po presim oponencat për të realizohet oponenca nga ana institutit ndërtimit. Pra në total 92 objekte janë të përfunduara dhe ne do të fillojmë punën në procesin zbatimit, sigurisht pas miratimit fondeve dhe realizimit gjarës nga ana jonë. Duke u ndalur të banesat individuale të dëmtuara nga tërmeti fund nëntor 2019, kryebashkiake u shpreh se pritet që puna në terren për këto objekte të fillojë përgjatë muajit shtator. Për banesat individuale kemi rreth 90 objekte të cilat janë përfunduar. Është pjesa tjetër ende në proces, firma është në përfundim të punës dhe shpresojmë që përgjatë muajit shtator do të fillojë puna edhe në terren në këto objekte. Durrësi rezulton qyteti më i dëmtuar nga tërmeti, ndërsa numri familjeve që presin të rikthehen në banesat e tyre mbetet i lartë.